është zbardhur ngjarja e ndodhur një ditë më parë në Prrenjas të Librazhdit, ku në orët e para të mëngjesit pati shpërthim në një biznes. Nga hetimet rezultoi se në verandën e lokalit nuk është hedhur lënd plasës së tritol, por një granatë dore. Policia ka identifikuar dhe arrestuar dy personat e dyshuar të kësaj ngjarje, ku nga shpërthimi pati vetëm dëme materiale. Në pranga ran një 23 vjeçar dhe një 41 vjeçar në qytetin e Prrenjasit. Mësohet se njëri prej të ndaluarve ishte me precedent të theksuar kriminal në Shqipëri dhe në Itali për vepra penale në fushën e krimeve ndaj personit dhe pronës. Në cilësinë e provës materiale u sekuestruan dy aparatet celular. Ndërkohë vjen puna në ndritimin e prokurorisë për dokumentimin e plotë të motivit dhe të rrethanave të kësaj ngjarjeje. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Elbasan për veprime të mëtejshme hetimore.